ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولندريم إذا ندريم تكون الله سبحانه وتعالى أتيب الحمد أستوسي شمرتون آهي نرسى سلامة أبو بشنديتت يدرغو محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلين تي بشوكت تي ذن بدجيف أطاع شانديكن روغن تي ذا باسولا دير ديتنا جكيمك. Në dersët e kaluma kemi fol rreth frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala, se si muslimani duhet me pas frikën Allahut, se si muslimani duhet të largohet nga kjo botë, nga kjo dynjë, nga brenga të saj, duke i bërë ibadet Allahut subhanahu wa taala dhe duke i pasur frikën atij. Në këtë ligjërat inshallah do të folim rreth asaj se cilat gjëra e forcojnë besimtarin në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Cilat janë ato shkaqe të cilat e bojnë muslimanin që të hecë në rrugën e Allahut, edhe zemra e tij të jetë e fortë, imani i tij të jetë i plotë dhe të mos devijojë kurrësi. Gjëja e parë e cila muslimani duhet ta ketë parasysh edhe duhet të jetë në zemrën e tij është al-iqbalu ala al-Qur'an al-Azim, me pranue gjdo sen që vjen nga Kurani familar, hifdhan wa tilawatan wa amalan. Do më thonë zanja ti përmensh edhe këndimi ti edhe puna me te. Gjëja parë do të cilën e ruën muslimanin dhe ja forcon zemrën e ti në rrugën e Allahut është libri i Allahut, fjala e ti, Kurani. Nga se një musliman i cili e len anash librin e Allahut, pa dëshim që shumë let e kërkeli në thebbi të bihi foadek, u rattelna hu të tile. Allahu i ladh madhruar na i të regon në gjendje në mëhërshme të disa popit, të disa qëfarë të Mekës, ku kanë thënë se për qëfar arsyën në kur të zbritur Kurani libër i vetëm për një herë. Allah thëtë ne e kemë zbritur atë dal nga dal për me forcu zemrën tonë, për me forcu zemrën e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, por edhe zemrën e gjithë besimtarëve. Nga se Kurani është mrekulli edhe do të mbetet mrekulli deri në ditën e gjykimit. Pastaj Allah thëtë warat telnahu të tile, thët edhe e kem zbrit ajet pas ajeti, qka për me forcu zemrën e muslimanve, për me forcu zemrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rrugën e tij, që të jetë shumë më i fortë, që mos të devijoj kurrësi dhe mos të lëviz anësh. Andaj ne si besimtar duhet patjetër që të punojmë me Kur'an. Duhet çdo ditë që të shkon, nuk na shkon kot, por do të shikojmë në Kur'an, të lexojmë, të meditojmë dhe të punojmë atë. Nga se Kurani nuk është për më ulan në për vitrina tona edhe me mblu marimonet. Nga se Kurani është për të gjallët, nuk është për të vdekurit. Andaj, duhet muslimoni që të punon në Kuran, të lexoj librën e Allah subhanahu wa ta'ala, nga se në të e gjon durimin, në të e gjon udhëzimin, në të e gjon tregimet e ndryshme, të cilat nuk e lejojnë besimtarin të devijojë nga rruga e Allahut. Kjo është e para. Gjëja e dytë e cilën besimtarin e forcon
dhe forcon zemrën e ti në rrugën e Allahot është el imanu billahi wa amalus salih. Besimi në Allahun azza wa jall edhe punët e mira apo veprat e mira. Pa dyshim që njeriu nëse nuk e beson Allahun azza wa jall nuk ka mundësi me pranu edhe atë që ka jep Kur'ani. Për këtë arsye gjëja e parë që është ardhur me pranu çdo gjë që vjen Kur'an. Pastaj imani në Allahun azza wa jall edhe veprat e mira. Se nga se veprat e mira dhe imani në Allahun frika ndaj tij e largojnë besimtarin nga rruga e keqe edhe e forcojnë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Kem ajete të cilat flasin edhe kësaj teme, ku Allahu subhanahu wa taala thot: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirati wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha." Allahu na tregon dhe thot se i forcon ata të cilat kanë besuar, do të thonë kanë besuar Allahun azza wa jall bil qawli thabit dhe me fjalë, do të thonë të vërtetë dhe të fortë edhe forcon atë fil hayati ad-dunya në këtë botë. Do të thonë e forcon atë që ka besuar në Allahun e bën që të shkojë rrugës së drejtë, wa fil akhirah edhe në akhirat, kështu soi wa yudillu Allahu adh-dhalimin, edhe Allahu azza wa jall i humb mizerat dhe zulumçarët. ويفعل الله ما يشاء اذا الله عز وجل ذبرن شتو دا يحي امام قتادة رحمه الله دي بريديتار كا ثنسا برشلين ويثبت الله الذين آمنوا اشت برشلين شي الله يفرصن بسيمتارة نكد بوت نذي برات ميرا رن خير نذي برات ميرا رن خير درسا وفي الآخرة مثلا آخرات كا ثن يفرصن në varë, në jetën e varët edhe në akhirat kur dalë para Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj besimtari nuk duhet ta neglizhojë veten e tij, nuk duhet të mirret me gjërat kota pasi e ka besuar Allahun azza wa jall me iman plot, mirë po çka duhet ta preokupoj veten e tij me vepra të mira edhe me punë të hajrit që Allahu pastaj më forcuat në këtë botë kur t'i vinë sprova të ndryshme edhe me e forcuve atë ditë kur të atakoj Allah subhanu wa ta'ala edhe kur të atakoj miraqën e vdekjes me e forcuve Allah subhanu wa ta'ala me fjallë të fort edhe me besim pastër në Allah në zogjel. Kjo është për qëllim besimin në Allah edhe bërja veprave të mira nga se besimtari ka me u përfundu përfundimi ti me atë qëka është marë në këtë dynja. Pastaj ka thonë për nga mene sa unë hadith më të vërtet përfundimi është si pas veprave të juve. Edhe për këtë arsye besimtari do të preokupoj veten e ti me vepra të mira këtë botë që të jetë në rrugën e Allahot dhe mos të devoje asesi. Gjëja e tretë që besimtarin e forcon në rrugën e Allahot dhe e bën që të drejtohet ka Allah subhanu wa ta'ala pa asni dyshim dhe asni fije, është edhe meditimi i tregimeve që kanë ardhur për pejgamberët e mëhershëm në Kur'an. Këto tregime Allah subhanahu wa taala na i ka treguar në Kur'an që ne të meditojmë, që ne mos të bijmë në ato gabime që ata kanë rënë, që ne të marrim sipas syr dhe të thellohemi në mendime dhe të shohim se çfarë ka vepruar Allahu me ata popujt, se çfarë durimi kanë pasur pejgamberët me popujt të ndryshëm. Edhe këtë na e tregon kur të meditojmë shumë, atëherë Allahu azza wa jalla na tregon në ajete dhe thotë se wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbita bihi fu'adak. Do thon çdo gjë që kem pruar, çdo tregim që kem pruar për pejgamberët e mëhershëm e kem pruar, thotë Allahu, për ta forcuar zemrën tuaj Muhammed. Për ta forcuar zemrën tuaj. Edhe me këtë gjithë besimtarë, edhe këtë si ilustrim është surja Jusuf, që besimtari duhet ta di dhe ta lexoj, sidomos i riu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë i mërzitur në Mekë, shumë populli vet u sillte vrazh me të, saqë i ngushtua toka atij. Allahu i lartëmadhruar e zbriti surën Jusuf për t'ia zbutur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi që Jusufi a.s. 23 vite nuk e ka pa familjen e ti, o shkon larg familjes ti,
vetëm e vetëm për një arsye se ishte pejgamberi i Allahut, ishte i dashur i Allahut edhe ishte biri pejgamberit të Allahut subhanuhu teala. Me këtë ju lehtësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe me këtë edhe neve duhet të na lehtësohet puna, nga se jemi të jetuar me një kohë shumë vështirë. Jemi të jetuar me një kohë ku e keqja ka mbluar të mirën. Mirë po, besimtari kur të nalet edhe ti mediton këto ngjarje, më të vërtet zemra ti zbutet. Zemra ti lidhet me Allahu subhanahu wa taala dhe i harron gjërat e këqija të kësaj bote. Gjëja e katërt që besimtari duhet ta ketë në zemrën e tij edhe duhet të shkojë është edhe duaja, lutja. Ajo e cila e shpëton besimtarin nga devijimi, nga se siç ka ardhur në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duaja e ndryshon edhe kaderin e Allahut. Andaj besimtari duhet nonstop që të bëjë dua tek Allahu azza wa jall. Të bëjë dua që ta bëjë, ta forcojë atë në rrugën e Allahut, ashtu siç na e tregon edhe Allahu në Kur'anin famlar ku thotë: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Thot kjo ajet i Kur'anit më por do, thot o Allah, mos na i devijo zemrat tona pasi na udhëzove. Atëherë besimtari duhet të preokupohet me këtë do, duhet të lutë Allahun azza wa jall. E për këtë arsye na transmeton Aisha radhiyallahu anha një do shumë të madhe, të cilën duhet ta shkruajmë me shkronja të arta. E këtë doa ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ai ka qenë njeriu më i udhëzuar, më së shumti që ka pasur frikën Allahut, e ka bën një doa ku ka thënë: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ka thënë: o ti rrëthues i zemrave, ka thënë: forco ma zemrën time në fenë tënde. Dhe se është thënë hadith se zemrat e njerëzve janë në mes të gishtrinjë të Allahut subhanahu wa taala dhe i rrëthon ato ka të dojë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ya muqallibal qulub, o ti rrëthues i zemrave, forco ma zemrën time në fenë tënde. Për këtë besimtari në çdo sejsde duhet ta bëj këtë dua, duhet të mësohet këtë dua nga besimtarët, qase është një dua të cilën më të vërtet besimtari duhet ta ketë parasysh, qase më sjell se zemrat tona ku kanë ndorë Allahut dhe i rrëthon ato ka të dhënë, duhet ta bëjmë këtë dua që Allahot në fërcën fejën e ti dhe mos në devjoj, dhe si që ceka më heret, nga se nuk është për qëllim vetëm të falemi edhe gjëra tjera mos të ndalim, mirë po që kanë të në fërcëj Allahot azze gjell me të gjitha ato të cilat i ka tregu në Kur'an edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e ti, të bëjmë gjitha veprat që ne ka urdhëruar Allahot dhe të ndalohemi nga ndalesat e ti dhe të prap të bëjmë doa që Allahot më në fërcu, nga se ne jemi qenje njerëzore e gabojmë, mirë po Allahu azze wa jall e dën doan prej neve, nga se si që ceka me herët doaja e ndryshon edhe kaderin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjëja e pestë të cilën e kanë cekur ulemaja që e forcon besimtarin në rrugën e Allahut dhe bënat të ndershëm në këtë botë edhe në akhiret, është përmendja Allahut, dhikrullah. Dhe kanë thonë ulemaja se kjo është një prej sebebeve më të mëdhaja që e ruan besimtarin nga devijimi. Përmendja e Allahut. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy fjalë, ka thonë, janë të rënda, janë të lehta në gjuhë, janë të dashura tek Allahu subhanahu wa taala dhe janë të rëna në peshore. Ka thonë e cilat janë ato? Ka thonë subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Gjithë se cili mundet me i thonë, mirë po, peshorët e Allahu janë shumë të larta. E atëhere, besimtari nuk i kushton shumë shtrejt me përmendë Allahu në zërgjel. Nuk i kushton shtrejt me përmendë Allahu me gjuhën e ti, me thonë La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, me thonë La ilaha illallah, Elhamdulillah, Allahu Akbar, e kështu me rad, dhikrët të cilat na i ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, nuk i kushtojnë besimtarit shumë. Mirë po shka? Besimtari do të kalit zemrën e ti. Do të kalit zemrën e ti që gjuha e ti gjithmonë të jetë e lagur me përmendjen e Allahut. Mos të shkoj momenti kot pa e përmendur Allahun azza wa jall, nga se kjo ka një prej shkaqeve më të mëdha të cilën e ruan besimtarin nga devijimi dhe e forcon zemrën e ti për me Allahun azza wa jall. Përmendja e Allahut ka një metë të mëdha.
Fjala La ilaha illallah, që s'ka orë në hadith, është prej veprave më të mira dhe i shlyen gjunahe. Vetëm fjala La ilaha illallah, me lesu Allah. Atëherë, s'na kushton shtrejt me thonë La ilaha illallah, katë shkojnë. Me thonë Subhanallah, Alhamdulillah, me falendru Allahum për nimetet që ne ka dhonë. Me falendru Allahum për këtë iman që ne ka dhonë, për këtë islam, nëse Allah Azza wa Jalla nuk e ulzon kënd të doj. E atë që e ka ulzu Allahu, e donë Allah subhanahu wa ta'ala. Atë që e ka ulzu, pa dyshim që Allah Azza wa Jalla ja ka dashtë mirën atina. Dërsa, puna e gjashtë, apo gjëja e gjashtë të cilën e forcon besimtarin rrugën e Allahut Azza wa Jalla, e që e kanë cek ulemaja në për librat e tyre, është edhe daveti në rrugën e Allahut. Daveti në rrugën e Allahut. E kjo është punë e pejgamberëve edhe e të gjithë atyre të cilët i pasojnë pejgamberët. Daveti në rrugën e Allahut, sot në trojet tona dhe vendet tona miret vetëm tek haxhallahët. Jo, kjo nuk është kështu. Çdo person i cili i thot vetit musliman edhe e din vërtetën, e din hajrin prej sherrit, e ka obligim me thirr në rrugën e Allahut azza wa jalla. Nëse ka një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thotë se bellighu minni walau aya, ka thonë transmetoni prej meje edhe nëse edhe vetëm një ajet. Andaj daveti në rrugën e Allahut është një prej shkaqeve që e forcon besimtarin në rrugën e Allahut, ashtu siç na tregon Allahu në ajetet e shumëta, e një prej ajeteve që është thotë Allahu wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila saliha wa qala innani min al-muslimin. Ka thonë, a ka fjallë më të mirë se sa aji i cili thret në rrugën e Allahut edhe thotë unë jam prej muslimanëve. Nuk ka fjallë më të mirë se sa aji i cili thret në rrugën e Allahut për me i largu njerëzit prej minë dhulumati i lënur, për e rësirës në dritë, me i thirë njerëzit në gjenetet e Allahut azza wa jalla, me u kalëzut vërtetën, besimin e Allahum, nuk ka punë më të mirë në faqen e tokës, se sa kjo punë thirëja në rrugën e Allahut azza wa jalla. E për këtë arsye, është më e mirë nga se thirëja në rrugën e Allahut ka mund të madhë, ka sakrificat mdhaja, i ka baticat edhe zbaticat e veta, i ka barierat të cilat jo çdo kush mundet me i kapërcyje. Për këtë arsye Allah azza wa jalla ka thonë wa man ahsanu min qawlan mimman da'a ila Allah. Ka thonë, ka fjallë më të mirë se sa ai i cili bën davë në rrugën e Allahut dhe thotë që unë jam prej muslimanëve. Pa dyshim që nuk ka. Për këtë arsye ka ardhur në hadithe të cilat i kem cekur në dersat e mëhershme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që dynjaja është e mallkuar përveç në tri gjana: dhikrullah, përmendja Allahut, al-alim, al-muta'alim, ka thonë edhe dietari, edhe ai që kërkon dije. Nga se ai që kërkon dije për me njoftë Allahun, për të bëhë dhe edhe për të bëhë thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E na lusmi Allahun që me qenë prej atyre që bëjnë thirrje në rrugën e Allahut, e jo me javlon këtë punë vetëm haxhallarëve, nga se obligim e ka muslimani që kur ta shën një të keqe me ndryshu. Në që se nuk mund me dorën e ti, atëherë me gjuhën e ti. Që se nuk mund me gjuhë, atëherë me zemër, mirë po kjo është imani me i dëtë. E në e lusë një Allah që të nabëj për atyreve që janë të cekur në këta jetë, që thotë Allahu, a ka fjallë matë mirë sësaj që mi bandave në rrugën e tina, edhe që thotë që unë jam prej muslimanëve. Gjëja e shtatë, cilin e kanë cek ulemoja, e që e forcon besimtarin në rrugën e Allahut azza wa jall, edhe nuk e lën të devijojë, është shoqërimi i njerëzve të mirë. Shoqërimi i njerëzve të mirë, nga se besimtari duhet ta shoqërojë një njeri që ia urdhëron për të mirë dhe ndalon nga keqja. Një njeri i cili e thret tek Allahu azza wa jall, një njeri i cili kur ta sheh e ndalon nga gjërat e këqija. Jo me shoqëru një njeri i cili thret në harame, me shëqëru një njeri i cili të devion nga rruga Allah të zërgjel. Për këtë na transmiton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith e të cilin e transmiton edhe ulemaja, ose ajeti Kuranit ku thotë Allah zërgjel: wasbir nafseke ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Allahu na tregon dhe i thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam:
bën sabër me veten tënde me ata të cilët i bojnë ibadet Allahut azza wa jall ditë e natë. Thot bil ghadati wal ashi yuridun wajhahu, dhe dojnë Allahun azza wa jall dhe ftyrën e tij. Ka thon pastaj wala ta'du aynaka anhum, edhe mos i largo kurrësi syt nga këta njerëz. Kurrësi mos i largo syt nga këta njerëz të mirë, se cilët e bojnë ibadet Allahut azza wa jall e urdhërojnë për të mirë, dalën nga e keqja. Ka thon mos u mashtro nga të mirat e kësaj bote. E këtë na transmeton një ngjarje Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, ku tregon se thot ka qenë Sheikhul Islam Ibn Taymije në Burg. Thot edhe ne kemi qenë me to bashkë në Burg. Thot edhe kur na ngushti këtë toka edhe u mërzitshmi shumë, thot, nga preokupimet që kishme në Burg edhe vuajtjet e shumta, dhe t'u afrojshmi tek Ibn Taymije rahimahullah, thot, edhe me fjalët e tij, thot, na i largoi këtë gjebrenga. Me fjalët e tij na i bëjë edhe të burgin të dashur. Nga se shoqërimi me njerëz të mirë, shoqërimi me njerëz të mirë, me dietar, e ne e dim se kush ka qenë Shekull Islam Ibn Taymija. Në Burg ka hi për këtë fe, në Burg ka vdek për këtë fe, të rujtën fejnë Allah dhe sunetin e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. E që në kohën e ti nuk ka qenë për të njotër, mi pasod librat e ti janë bazat e fejnë islame, janë bazat kryesore të dinit Allah të zëvgjel. E të rëkën Ibn al-Qayyim thëtë se ku në ngushtë këtë tokë në Burg edhe në u bëjke botër bajat, dhe kjo afrojshmi të Shekhul Islam Ibn Taymije, dhe kjo dhe me fjarët e ti, dhe kjo në i lërgi këtë gjitha brengat, dhe na i bëj këtë dashur që jemi në Burg për hirtë Allahut azza wa jall. E për këtë arsye besimtari duhet të shoqërohet me njerëz të mirë, duhet të shoqërohet me njerëz që ja kanë frikën Allahut, nga se hajrit e ta është shumë i madh, edhe ata me lejen e Allahut ruhen ndërmes veti, këshillohen ndërmes veti dhe e ruajnë njëri tjetrin nga devijimi. Ka se njeriu kur të jenë me vëllezërit e tij musliman, kur të jenë me njerëz mirë, edhe nëse është gjunaçar, i vjen marrë me e bëni gjuna para tyre, nga se njërës mirë, nga se njërës e thirën rrugën a Allah subhanahu wa ta'ala. Gjëja e tërë të cilën e ka cekur ulemaja, e që e mbronë besimtarin dhe e forconat në rrugën a Allah, është besimi i ti i fort që ardhëmëria i takon islamit. Besimi i ti i fort që ardhëmëria i takon islamit, nga se në këtë nga ka të regu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në shumë hadithe, edhe nga ka të regu se e ardhmja i takon islamit, e besimtari du të ketë besimin e fort në këtë gjë, sa që nga ka arë në hadithe ku mushrikët e Mekës shumë i kanë maltretuar muslimanët në atë kohë me dënime të ndryshme, me dënime të cilat sa që ka ardhë puna kanë shku disa sahabe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thonë ja Rasulullah, ka thonë deri kur kjo punë kështu, ka thonë nuk po mujna më me qindru. Deri sa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka thonë wallahi, ka thonë lejutimmen në hadhe l'amru hatta jesiru rrakibu min Sana'a ila hadra l'mot, ka thonë wallahi ka më u kry kjo punë e fejës islame, ka më u shpërnda kjo fejë, ka më e marë gjithë dënjanë, sa që ka më u dhëtu më njeri ju prej Sam'a, është një krye qytet të Jemenin, dhejë në Hadramaut, një qytet i largë dhe shumë, ka thonë edhe nuk kam ja pasë frikën kërkunja përveç Allahot, edhe ujkut në ndaj bagative të ti. Më thonë, kjo në të regon neve, s'posa që rështë në këtë kohën tonë, që ne, si që dhashë edhe më herët, jemi të jetu në akhirë zaman, në kohën e fundit, si që të cekëm në rëmaja, e që ka trazirat shumëta, ka fitnet mëdhaja, ka që regullirat mëdhaja në dynja, mirë po, shpresa e madhe dhe besimi i fort në Allah që e ardhënja i takon islamit, në bën që ne të shpresohëm shumë shpejt, që kjo fitore të jetë, hadith se nuk do të bahat kiamet, nuk do shkatrohet kjo botë për deri sa musliman të Evropës ta shtirojnë Romën edhe Stambolën. Kjo është një prej hadithëve të shprezdënse që ne në të ardhme shumë të afert me emrin Allahot dhe të asëndojnë edhe botën. Nga se kjo është premtim nga vetë Allah subhanahu wa ta'ala dhe pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam. Gjëja e nëntë të cilën
besimtarin e forcon në rrugën e Allahut, edhe që është prej sebepeve më të mëdha që e forcojnë besimtarin në rrugën e Allahut është edhe sabri. Durimi, nga se pa durim nuk ka asgjë. Allahu i lartëmadhruar i thot pejgamberit tina, ja ju ledhina amenu, edhe të gjithë besimtarve, dhe të istainu bi sabri wa salah, inna Allahe ma as sabirin. Ka thonë, ojë të cilët kini besuar, pregaditunin me sabër, me sabër edhe me namaz, ka thonë, me të vërtet, Allahu i lartëmadhruar është në ata të cilët bëjnë durim edhe bëjnë sabër. Nga se pa sabër nuk ka asgjë. Njëriju, kur të gritet me falë të sabahën, do të me bëjnë durim, do të me bëjnë sabër. Me marrë avdes me uftëft, më ngrit me lanë shtratin e zet. Njeriu kur të agjeron Ramazanin, do të me bëjë sabër. Do të me bëjë sabër 12 orë, prej mëngjesit deri në mbrëmje, çka me adhuru për hir të Allahut, me bëjë sabër. Njeriu kur të kryen haxhin, do të me bëjë sabër. E shumë gjëra tjera, nga se Islami, i vet Islami është sabër, durim. Nga se pa durim nuk ka asgjë. Pa durim nuk ka asgjë. E vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu i cili më së shumti ka bërë sabër për këtë fe, saqë ja kanë hudhur edhe mbeturinat e devës kur ka rënë sejdë në shpinë, ka bërë sabër për hir të Allahut, edhe ka duruar për hir të Allahut, edhe ka ardhur funa që ai prapë me ngadhny, edhe vërteta me ngadhny, e ne lutim Allahun që shumë shpejt me ngadhny e vërteta e më na bën njëve për durimtarve edhe për atyre që bën sabër. Gjëja e fundit që të kanë thënë ulemaja që është sebep për me mbrojt besimtarin nga rruga e devijume dhe me forcun rrugën e Allahut është përmendja apo meditimi i ajeteve të gjehnamit edhe gjenetit. Kjo është një prej arsyeve dhe një prej sebepeve cilët besimtarin e nal nga kjo botë, e rreshme, e nal nga epshet e ti, nga se besimtari kur ti përkujton gjehnamin, kur ta përkujton dënimin e Allahut azza wa xal, më të vërtet e epshi i tij ulet dhe nuk i interesohet shumë, nga se më të vërtet xhehenami është dënimi i madh, edhe vdekja është hak. E kur ta përmend ajetin e Allahut kullu nafsin dha'iqatul maut, dhe çdo shpirt do ta shihë vdekjen, më të vërtet do t'i ulet epshi i tij dhe do të forcohet në rrugën e Allahut azza wa xal, dhe do t'a lejë të keqen dhe do të dëvron mirë. Gjithashtu, kur ta përmend ajetet e gjenetit, atëherë ky besimtar forcohet në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E për këtë na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith në luftën e Bedrit, na thotë se kur është përmend gjeneti e që besimtari ka qef shumë dhe dëshirë që të shkojnë në të, e cilë i ullë epshet e ti, na të regën rastin në luftën e Bedrit e Umejri ibn Hammam, radiallahu ta'ala, anë ku thotë se ju ka thonë për nga Umejri sallallahu aleyhi sallam besimtarve, kumu ila gjennetin ardu has samawatu al ardu, ka thonë qënu në gjennet të cilët gjërësia e ti është sa qili dhe toka, ka qenë për Umejri ibn Hammam, ka qenë duke i hëmër disa hurma, ka më bëkhin bëkh, ka thonë, ja Rasulullah, o, sa mirë, ka thonë, e ka thonë për nga mejri sallallahu aleyhi vësallem, ka thonë, ha, që të shtyri me thonë këtë fjallë ty, ka thonë, para zë, ja Rasulullah, ka thonë, po shpresoj që edhe kam qëtë me qenë për banorëve gjenetit, ka thonë, ti e prej tyre, edhe që u lufta, është ngritur, ka luftuar, 2-3 veti ka vrar, është vrar, edhe ka shku në gjenet. Ashtu është si që të përmenë të regimi, dhe më thonë edhe hurmet që i ka pasur në gjepë edhe në dorë, ka thonë largë është, ka thonë vonë është ti sa t'ja këto hurmanë më qu me shku në gjenet. E i kalon ana shkrejtë edhe u qu ka lëftu kërejtë Allah të zërgjel. Se përmendja e gjenetit e ka bo që aji me pas dëshirë me shku në gjenet, me i lanë edhe epshet që i ka pasur për me hanër hurmen, e kalon krejtë, e që ka bëjtë punë sërë në ditët tona, e që është shumë e madhe edhe shumë e fryqme për besimtarin, me i përkujtu këto ajetet Koranit, me përkujtu dënimin e Allahut azza wa xal edhe nimetet e xhenetit, që me ja ul besimtarit dhe epshet e ti dhe me forcun rrugën Allahut subhanahu wa ta'ala. E ne lusmi Allahun që këto dhe pikat të cilat i cekëm, e cilat ulemaja i kanë cekur në librat e tyre, që e forcojnë besimtarin në rrugën Allahut, na bëj që edhe ne të punojmë me to,
ات نفرسون الله ان روغنتي ويقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.